shkruan Klodian Tomori. Para lajmërimit i kryeministrit se Shqipëria mund të dalë nga jurisdiksioni i gjykatës së arbitrazhit e bën Shqipërinë vendin e katërt në botë që tërhiqet nga traktati ndërkombëtar për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve të investimeve. Tre vendet e mëparshme janë Bolivia, Venezuela dhe Ekuadori. Ky i fundit ka një histori mjaft interesante që do e shohim më poshtë. Paralelisht janë dhe disa vende të tjera të cilat nuk e kanë nënshkruar fare traktatin si Rusia apo Brazili. Shqipëria është antare e konventës prej 32 vitesh. Marrëveshja është nënshkruar në tetor 91 dhe ka hyrë në fuqi një muaj më pas. Tani të kthehemi te konflikti me Begetin. Nga ana ligjore për çështjen Begeti, Shqipëria është dënuar për shkelje të traktatit dypalësh të investimeve me Italinë, një marrëveshje që ka hyrë në fuqi zyrtarisht në vitin 96. Në traktat dy vendet angazhohen të mbrojnë investimet e ndërsjellta dhe në rast mosmarrëveshjes njohin jurisdiksionin e gjykatave ndërkombëtare të arbitrazhit përfshirë atë të ICSID-s. Aktualisht Shqipëria ka traktate dypalëshe investimesh me 45 vende. I fundit që ka hyrë në fuqi është ai me Emiratet e Bashkuara Arabe në vitin 2017. Çfarë ndodh nëse qeveria e tërheq Shqipërinë nga traktati i qendrës ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve të investimeve? Një përgjigje mund të vijë nga Ekuadori, që pas daljes nga traktati në vitin 2018 Ekuadori ka qenë gjithmonë vendi me investime të huaja më të ulta ndaj GDP-s ndër të gjitha vendet e Amerikës Latine. Në 10 vitet që pasuan, investimet e huaja direkte nuk e arritën asnjëherë nivelin e paradaljes nga ICSID-ja. Së dyti dalja nga traktati ndërkombëtar për mbrojtjen e investimeve rrit riskun e një vendi në sytë e investitorëve të huaj. Me pak investime të huaja, kosto më të larta borxhi dhe një tjetër shqetësim janë kufizimet që mund vinë në përdorimin e sistemeve globale të pagesave. Dhe një gjë në fund, dalja nga ICSID ka fuqi vetëm për paditë që bëhen pas datës së daljes. Ato që janë bërë më parë vazhdojnë shqyrtohen. Ligji nuk ka fuqi prapavepruese. Kështu që me Begetin tani betejë zhvendoset në Belgjik, aty ku milionat Alp Control qëndrojnë të bllokuara prej 2 vite e gjysmë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.